Debati i cili ky pason një tjetër, ai i cili u zgjidh nga vendimi i kolegjit zgjedhor, edhe përsa i takon temave të tjera të rëndësishme, siç ishte për shembull numri i zonave të administrimit zgjedhor. Polemikat e forta midis profesorëve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, jo vetëm në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por edhe në asistencën juridike pranë dy forcave, krijojnë idenë se ka një problematik, e cila është sjellë në vëmendje edhe nga faktori ndërkombëtar dhe vet ambasadori Arvizu, i cili ka folur me shqetësim për mënyrën se si po procedohet në këtë rast. Po për të kuptuar më shumë se ku qëndron thelbi i këtij debati, i këtyre pretendimeve të Partisë Socialiste, e ka vënë për të akuzuar për një shkelje ligjore apo puç konstitucional, siç u shpreh zoti Gjiknuri, apo përdoret politikisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe sa kemi ndryshuar krahasuar me zgjedhjet e kaluara në përgatitjet e këtij institucioni, në studio kam të ftuar dekanin e Fakultetit Juridik të Universitetit Evropian të Tiranës, juristin e njohur zotin Çlirim Gjata. Zoti Gjata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën. Më kujtohet kam një deja vu me bisedat që zhvillonin teksa niste përgatitja për zgjedhjet lokale të 2011-s. Pavarësisht problematikës që mund të ndryshojë nga zgjedhje në zgjedhje, mënyra se si ja vitën forcat politike duket se nuk ka ndryshuar fare. E qartë është ajo. Performanca e trajtimit të zgjedhjeve ka ndryshuar nga një proces në tjetër. Merrni nga viti, po themi 2000, më njëherë mas KUZD-m, sot ka ardhur duke u rritur jashtëzakonisht shumë. Jemi tek ato raportet të OSBE-u deri që zgjedhjet më të mira të zhvilluara ndonjëherë, pra ka ardhur duke u rritur, por ndërkohë problemi politik në raport me procesin zgjedhor apo institucionet zgjedhore ka ngelur për njëjtë. Ndoshta sepse sistemi është i tillë, që pranon funksionimin bipartizan të institucioneve të. Po, ajo është çështja administrative absolutisht, por ka të bëjë edhe me çështjen e pjekurisë politike për pranimin e rezultatit. Do të flasim për këtë në ecuri. Po ndalem zotë Gjata në pretendimin e Partisë Socialiste në përmjet zotit Gjiknuri. Përse i takon që është tjesë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në pamundësi të një vendimarrje dhe shumica cilësuar brënda ti, i ka kaluar kuvendit të Shqipërisë mundësin për të vendosur për numrin e mandateve të deputetve për qarqit e ndryshme të vendit. Për zotin Gjiknuri, kjo është një shkelje ligjore. I takon të Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në radh parë të dërgon të kuvendit të Shqipërisë këtë atribut, nëse mund të themi. Edhe në qoftë se dërgon Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, parlamenti e merr vetë në këtë aspekt. Edhe më lejoni që t'ju shpjegoj. Më lejoni një rradh të parë të sqaroj, sepse unë do mundohem të jap një shpjegim juridik mbi këtë, sepse zoti Gjiknuri ne dëgjova edhe në lajme, flas, deklaratat janë deklarata politike. Unë dëgjova asnjë. Nuk gjeni argumentin juridik? Ja, aty s'ka tani shprehje si puç konstitucional e tjerë e tjerë e tjerë, këto nuk janë juridike. Ndryshe është të debatojmë këtu, për shembull, po të ishim me zotin Gjiknuri, apo kushto, jurist, diskutojmë me ligjin përpara, ku është shkela ligjore, çfarë thotë ky nen, ku është shkelur, dhe ndryshe tani diskutojmë jo shprehje, atë janë politik, normale, është politikanë, deputet. Prandaj më lejoni këtu të them mendimin tim nga pikpamja juridike, jo në kuadrin e asaj për të kundërshtuar njërin apo tjetrin, ëh. Okej. Rradh parë do diskutojmë në konform lenit 75 të kodit zgjedhor, që përcakton, t'ja them në mënyrën më të thjeshtë të mundshme, anën matematikore të ndarjes së mandateve. Pra, është e pa mundur të leviz qoftë KQZ-ja, qoftë parlamenti, kushdo, sepse është matematik e thjeshtë. Është plus minus shumëzim pjestim, ku rolin kërësore ka pjestimi, po të lezojmë dispozitat, si veprime. Pra, më kuptoni drejtë. Kështu që në qështje matematikore, s'ka ku leviz as kush. Problemi, pa dashu të hapërdahem shumë, pika 2 e një 75, thjesht si procedurë matematikore, numri total i shtetësve si pas regjistrit kombëtar gjendje civile pjestohet me numrin 120 mandateve të kuvendit. Si 120, shkojmë ka të dua mandate, 120 janë, nuk levizin e ta, asë më shumë, asë më pak. Duke përcaktuar numrin mesatar të shtetësve që i takojnë çdo mandatit kuvendit. Pra, matematikisht, sa kemi votues, po themi, shtetas, 3.200.000. Po supozoj, për një që kam një shifër që kam dëgjuar në media. Ta pjestoj me 120, del dikut e 22.857 vota ose zgjedhës apo shtetas për një përfaqësues, për një mandat. Pra sa peshon një deputet nga pikpamja elektorale? Diskutojmë, jo se duhet marrë detyrimisht 22.000 vota, që i quhet, por kaq është përfaqësimi mesatarisht. Tani, çështja është ndarë në qarqe, cila vazhdon po prapë nga pikpamja matematikore, se nuk janë kot këto llogaritje. Po, flitet, si herës, pika 2 është sa peshon një deputet. Pastaj, pika 3, numri mandatave për çdo zonë zgjedhore përcaktohet duke pjestuar numrin e shtetasve me vendbanim në zonën përkatëse, zgjedhore me numrin mesatar të përfituar sipas pikës 2. Pra, numrin e shtetasve për çdo qark, sa shtetas ka Tirana, gjendje civile, komplet qarku Tiranë flasë, me këtë 22.857 që më doli mua në mënyrë hipotetike.
politike flasim, se nuk janë fikse këto shifra. Dhe del numri në çdo qark. Pastaj vazhdon sepse është vazhdon matematika .4 e 5 çdo zonë zgjedhore caktohet një numër mandatesh, fillimisht i barabartë, pastaj pjestohet me numrin e shtetit se sa ka Kuksi, sa ka Berati, sa ka Tirana, sa ka Durrësi. Pra, kjo është një formul aritmetike që nuk ka brenda asnjë hapi makinën llogaritse. Por gjithë problemi këtu, kontradikta që ka dalë, është sepse drejtoria përgjithshme e gjendjes civile ka dhënë apo s'ka dhënë shifra të sakta. Tani këtu hyn në jurisprudencë. Që ka lëvizje të mjaftueshme demografike që ndarja mos të jetë si në 2009-ën. Okej. Po normalisht sepse kjo nuk mund të jepet një herë përgjithmonë se popullsia lëviz, kemi lëvizjen migratore, brenda për brenda dhe emigratore. Nuk ndan. Kemi ardhje nga jashtë, nga një rreth në tjetrin, zona kryesore është Tirana apo edhe Durrësi pasaj. Dhe kjo duhet të reflektojë një dinamik katërvjeçare. Absolutisht, sepse përderisa kemi me qarqe sistemin të ndarë në qarqe, nuk mund të lësh një pjesë të popullsisë pa përfaqësim, apo të shtosh një pjesë popullsie një përfaqësim. Domethënë, nuk mund të lësh një deputet pa popull ose një pjesë popullit pa deputet. Se kështu i bie. Tani, këtë matematike ka ky nen, e ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve çfarë bën? Sipas nenit 76, më fal, do llogaritë matematikore deri te pika 7 e fundit fare nëse dalin numrat barabartë që s'ke hedh short. PQZ-ja. Pra gjithçka ka parashikuar ligji është thjesht. Gjithçka është matematik, s'ka ku lëviz kush. Edhe po duam të bësh manipulime, sepse pastaj është kaq i thjeshtë, kaq i hapur manipulimi. Kur është kaq i thjeshtë, nuk merr vendim, këtu është çështja. Problemi është, nuk tani, se që bën KQZ-ja çështje tjetër, është domethënë ne kam problemin këtu. Askush nuk hyn të bëj manipulim në një këtë matematikë, është thjeshtësisht e kap nga prokurori më thjesht. Okej. Okay. Ma kuptoni? Problemi është tani, po të hym tek procedura, pra kjo ishte ana matematikore, si ndahen mandatet. Të hym tek procedura, neni 76, ku përcaktohet 4 muaj para datës fillimit, KQZ-ja merr nga Drejtoria e Përgjegjësisë Civile të dhëna që i thamë dhe fillon këto llogaritje. Çfarë bën KQZ-ja? KQZ-ja bën për llogaritjet punën hamallëk që quhet në këtë rast. Pikrisht të për llogaritje dhe ndarjen sipas çarqeve, sipas shtetasve, deputetëve. Gjithnjëse që thamë, palët bien dakord që lënda e parë, pra listat e zgjedhjeve janë okay, sepse palët që këtu janë ndarë. Atëherë këtu ka filluar pra, nga burimi, pretendohet që uji është i turbullt apo është i pastër. Atëherë në jurisprudencë gjithë juristët të edin, se mësohet në sistemin bachelor të fakultetit, që dokumenti zyrtar i lëshuar nga institucion ka fuqi provuese të plot, askush s'ka të drejtë ta vërë në dyshim. Goditet vetëm për falsitet. Deri më sot, të dhëna që ka sjellë zyra Drejtoria Përgjithshme e Gjendjes Civile, e mbështetur në të dhëna që ka sjellë zyrat e gjendjes civile poshtë, në për rajone, në për qarqa, apo në për rrethe, qytete, komuna, bashkisë, ashtu funksionojnë, mbështetur në këto janë zyrtare dhe askush nuk i ka ditur goditur për falsitet në prokurori, se s'ke ku e godet tjetër. Të dhënat, atëherë vetëm një rruga, o goditë për falsitet, o je i detyruar në bazë ligjit ta pranosh ashtu siç është. Të dalin tani të themi që ka manipuluar Drejtoria e Përgjithshme, ka bërë këtë, prandaj themi janë deklarata politike për të justifikuar një qëndrim politik apo të caktuar. Juridikisht tu s'ka gjë. Un flas nga pikpamja ligjore. Duke ecur nga pikpamja procedurale pak më poshtë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do duhet ta marrë të vendim me një shumicë cilësuar votash. Po. Një shumicë cilësuar. Çfarë vlere ka ky vendim? Tani tek vin kjo. Ku thot, pika 2, në 76, jo me vonë se 15 nga marrë e të dhëna, këtë zëja kryen logaritjet për caktimin e mandateve për që zonë zëja, kryen logaritjet, të? Po. Pra, si pas kriterëve procedurë parashikuar në 75, ajo që thamë, e matematika që thamë. Të këti kodi dhe ja dërgon me njëherë kuvendit. Dhe ja dërgon me njëherë kuvendit. Po, ku ka një vendim marrje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Prit, dhe të dovim të ajo. Kuvendin procedurë të përshpejtuar miraton vendimin e ndarjes mandateve. Kjo është procedura normale që do kishim. Këtu tani i kanë vënë 5 vota. Çfarë fuqie ka vendimi i KQZ-s? Është propozim se në fund fare, shikoni fjalën, ja dërgon me njëherë kuvendit me procedurë për shpejtuar miraton. Nuk miraton KQZ-ja. Këtu më lart jom kot ju lexova. Ja durim kjo, ti ja shpjegoj. Këtu më lart jom kot thash, kryen për llogaritjet Komisionit Qendror i Zgjedhjeve. Nuk miraton Komisioni Qendror. Me miratu për të miratuar miraton vetëm parlamenti. Okay. E ka ligjin. Në rregull? Atëherë çfarë fuqi ka ky i famshëm vendimi i Komisionit Qendror i Zgjedhjeve që u dash ka dhe me 5 vota ka ligji, ëh? Dakor jemi, por marr logjikën ligjore tani. Pse duhet me 5 vota kur ka fuqinë e propozimit? Nuk sjell pasojë juridike, nuk ndan mandatet KQZ-ja. Thjeshtja propozon kuvendit. Tani, unë po marr një në atë që ne quajmë argumentum ad contrario në jurisprudencë. A mundet, sikur të kishte marrë vendimin në 5 vota me 7 vota KQZ-ja, pak rëndësi ka. A mundi kuvendit vendoste në kundërshtim me çka i ka sjell KQZ-ja?
Pa tjetër që bëhet, është organi pavarë, janë të ndara pushtetet, janë, nuk varet kuvendi ka kërë, se pasaj, që kuptim ka që ja sjell kuvendi, të mbyllet e qështje në KQZ. Check and balance në pika, këtë pika 3, në gjdo rast, pra, jo më kotë është fjalla në gjdo rast, është disa ta herë që po e theksoj, ma di brenda kësa jave, në gjdo rast, numri mandateve për gjdo zonë zgjedhore miratohet. Kush e miraton? Dhe parlamenti. Po. Vetëm ai ka fjalën miraton në ligj. Këtu ku jemi ne. Jo më vonë se 6 muaj para fundit të mandatit kuvendit. Do më thonë, deri me 5 mars. Pra, në çdo rast, çfarë do që të ndodhë, mori vendim KQZ-a, s'mori vendim KQZ-a, ja dërgoj, s'ja dërgoj, ja dërgoj kryetari, sekretare, paroja e portës. Deri në 5 mars, ka fatin parlamenti është i dëruar të ndaj mandatet. Jo më kot ligji ka dhënë këtë zgjidhje, sepse të pak të në këtu është bërë një zgjidhje zgjuar, se e dije që do blokohej puna. Edhe nëse KQZ-a nuk ka rritur në çdo rast, pra, në çdo rast, çfarë do lloj gjëje që të ndodhë, parlamenti është i detyruar të marrë vendim të miratoj ndarjen e mandateve. Tani e ka parlamenti. Atë çfuqi ka ose për çfarë syje ka parashikuar ligjvendësi votën e cilësuar në rastin e ndarjes së mandateve brenda KQZ-s? Po këto janë pra ato që ne kemi folur sa herë kemi diskutuar në këtë studio, që janë makinacionet politike më jep të jap. Ndarja autobuzit me Arushin me... Këtë duke si ku favorizon më shumë një pakit zbëlluese në rasin e marrës me ndimeve të tjela, se sa të një konsensus, sepse propozimet, nuk kanë nevoj propozimet, nuk kanë nevoj fare për votaf njëherë, se janë propozimet, s'jel pasojë juridike s'jel vetëm vendimi, a i po ka nevoj për vota. Me gjitha të e kanë vënë këtu, si pasojë atyre pikrisht kalkulimeve në tavolinën kur është bërë projekt ligji. Unë po t'jap të timi e pa të dhe është gjetur, janë gjetur konsensuset e tila që dalin absurde pastaj. Dhe për precedent që ta mbyllëtun këtë pikë paktën, për precedent mund të thënë, në 2005-ën, fix të njëtën procedur ka pasë ndarja zonave zgjedhore, kanë qenë me 100 zona majoritare. Dhe bëndë studimin, kjo që zoja, e mori votën e 5-të, madje me 6-7 vota, se kujtoj tani, u miratua ajo, nga të kohë, para 2000, dhe më thonë, para zgjedhjeve 2005, dhe u dërgua parlamentin, një soj si kjo. Parlamenti vendosi ndryshe. Jo 100%, po 3-4 zona më duket, ashtë se kujtoj mi, po që ndryshoj. Atërë, që lidhje ka zhvler ka vendimi, zhvler ka vendimi i KQZ-s këtë rast. Nuk u vend, nuk ka shkuar një vendim, po ka shkuar vetëm një njoftim, madje i sekretares Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Për Partinë Socialiste ka dy momente, nuk mund të shkoj një njoftim nuk u vend, dhe dyta, autoriteti që profesion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në mardhënit institucionale është kryetaria dhe jo sekretaria. Absolutisht, se thot, kryetaria përfaqëson institucionin lidhje me të tretët. Çfarë problemi ka nga pikpamja administrative, flasë edhe një herë, tani do duam dalim, deklarojmë. Nga pikpamja administrative që kryetaria e urdhëroi sekretarin me dërgo këtë njoftim në kuvend. Po është, nuk ka vlerë administrative, nuk ka pasojë juridike, por kushdo mund ta dërgojë. Po pse kuvendi nuk na dëgjoi ne sonde që i themi që kuvendi, ajo KQZ s'ka marrë vendim, në çdo rast duhet ta marrësh ti vendimin. Po e ka ligjin përballë që duhet, që lidhje ka njoftimi, shkoj apo shkoj njoftimi, shkoj nga sekretaria, nga kryetaria, apo nga roja i derës, apo nga postieri. S'ka rëndësi fare ajo, pikën 3, kuvendi e di se e ka detyrueshme vete, ka detyrueshme ta di dhe të zbatoj, nuk diskutohet. Ignoranca në mes argumentum, ligji njihet nga gjithë, as më tepër nga parlamenti që e ka bërë. Zotë Gjiknuri pretendon se është një tentativë që synon të imponojë, po, dakord, e kuptoj qëndrimin politik, por nuk duam përgjigjen juridike. Juridikisht, ja po jo them. Çfarë problemi ka atë, e dërgoj sekretarja, po se dërgoj sekretarja, kjo është, do thoja, debat absolutisht jashtë ligjit. A është shkelje ligji? Po, që ka shkelje, unë për dhe njërë po them njoftimi, çfarë pasoja juridike, si mund tjetë shkelje ligji, ku nuk sjell pasoja juridike, nuk sjell pasoja ligjore. Po pse parlamenti, në qovë se zdo ta njoftonte, as kryetarja, as sekretarja, as kush, do ta zbatonte pikën 3, në gjdo rast, deri me 5 mars duhet të ndaj mandatë. Në fakt, mund ta merrë iniciativë të kuvendit? Po e kamë në gjdo rast, ja, ku e ka ligji, detyrimisht është duhet ta bëjë parlamenti. A ka mundësi ta bëj sot, nesër, do ta marrë sa më parë. Në rast se një forcë politike, rastësisht Partia Socialiste mund të ishte Partia Demokratike. Afatet, sa afatet janë shtylla të fuqishme. Jo më vonë se 6 muaj para fundit mandatit. 5 marsi është limit. Okej, këtu nuk diskutohet. Por kushdo që forcë politike qoftë, kësaj radhe ka rastësisht Partia Socialiste, e cila ka një dyshim se kërkon të imponohet një hartë elektorale, e cila shkon në favor të kundërshtarit, ç'më mënyrë ka për të ndaluar një gjë të tillë nga pikpamja juridike? Pra, votat në kuvend. Votat në kuvend. S'ka tjetër. E ke vënë vetëm, e ke miratuar, e ke bërë këtë ligj vetë.
Un jam kundër nga pikpamja ligjore, nuk mundet parlamenti të zbatoj ligje që bën vetëm, se është ndarja e pushteteve, është këtu në këtë rast, për mendimin tim profesional, është shkelur parimi ndarjes së pushteteve. Parlamenti nuk zbaton ligjet e vetë, unë kam ngritur edhe një herë. Parlamenti miraton ligjet për pyjet, po nuk rrun deputeti pyllin, është autoritari i pyllit brenda procedurave, janë ndërmarrjet e pyjeve në ministrinë e bujqësisë, kush është mjedisit e të pyjeve, ku duan sjanta, mjedisit. Si janë të organizuar, pa mora si shembull. E njëjta situata dhe këtu tani. Kjo i duhet lënë dakord jam KQZ, se bënte KQZ, shkonte në kolegj, kështu duhet të ishte e rregull. E ka bërë që duhet të shkojë parlamentit, pra është një çështje pak shumë do të thoja delikate. Vetë është bërë me konsensus ky ligj. Pra e pranuan që si e miratoi KQZ-ja, si nuk e miratoi KQZ-ja, në çdo rast do të investigohet parlamenti deri me datën 5 mars. Mund ta kishte miratuar me 5 vota KQZ-ja, parlamenti vendoste ndryshe. Se pengon kush? Tu që është po të qëndrojmë asaj. Çfarë do të bëj parlamenti? Po të folur shumë që do hiqet një mandat në Berat, do shkojë një mandat. Atë këtu doja të pyesja, pra shtohet Tiranës dhe Durrësit, i hiqet Korçës dhe Beratit. Ajo qëndroj pak të lutem vetëm gjysmë minuti. Është shumë në media, po i hiqet Beratit, po i quhet Kuksit, atë sa shkoi deri në debate anekdotike. Po, folë edhe për aftësitë e meshkujve të zonave caktuara. Pastaj kalojmë banalitete, alla shqiptar që edhe politika jon, po. Çështja është këtu që zyrtarisht nuk paska qenë ashtu. Zyrtarisht paska qenë që Berati dhe Korçës i hiqet nga një mandat, jo se i hiqet mërë, po përfaqësimi ka rënd, sepse është ka ndryshuar raporti i popullsisë dhe i shtohet Tiranës dhe Durrësit. Po pse Tirana dhe Durrësit nuk janë dy krye qendrat urbane të Shqipërisë që shtohen për ditë? Jemi dakord. Pra nuk qenë ka që po shkoka në Kukës, po i që ka gjërat të tila, ka që debat sjellëse, po themi. Pra ne që ka ndryshe problemi, ju shtoka Tiranës dhe Durrësit. Nuk e di ku është kontradikta. Parlamenti do ndodhet për para kësaj dileme. Mendoj unë, do bëj zgjidhje politike, në që kuptim do bëj zgjidhje politike që do shoj ku janë votat, kam dëgjuar madje nga analist do thoja të aftë politikishtë, në debatet që do diskutohet LSI-ja nga Dombaj, ku do i qoj votat, do të pranoj LSI-ja heqin e mandatit nga Berat. Sistemi që të qonë në këto taktika. Atëherë, kjo është ana politike që do shikohet ku do shkojnë konjunkturat politike në parlament. Kalkulimet që do bëjnë deputetet si njërës politik brënda parlamentit. Apo do shofi, zotri, procedurat mlelëse, minus, plus, shumë zim, pjestim, tek nenit 75, këto që diskutuam ne, mbi bazën e dokumentave zyrtare shtetërore. Pra, do shohim dokumentin zyrtar, zbatojmë ligjin si që kemi rrëtuar vetë, apo konjunkturën politike. Unë mendoj si kushtetuse, ligjore, shqiptar është të zbatojmë ligjin. Ne uhet është hapur këto ditë një debat. Debat midis që ne festuam 100 vjetorin e pavarësis, po të i 100 vjetë kemi pa me gjithat pushtime, coptime, me gjithë që ka ndodhur. Kemi pasur shtet politik, apo shtet juridik. Këtu është debat shumë i madh këtu. Dhe unë mendoj që ne kemi pasur element të shtetit juridik, po jo plotësisht shtet juridik në plot kuptimin e fjalës, gjë që ne po dëshirojmë dhe këto 20 vjet, ëh. Kemi realist. Kemi parë marrëveshje politike në dëm, në kurisë. Mendoj që a duhet parë në kjo, kjo fillon që nga zgjedhjet që të kemi një shtet juridik që mbështetet në institucionet, në ligjet, në dokumentacionin zyrtar. Jo më në konjunkturat politike. Zoti Gjata, Partia Socialiste vazhdon të mendojë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përdoret politikisht. I referohet këtu edhe vendimit që mori Kolegji Zgjedhor për zonat e administrimit zgjedhor. Çfarë konjunkture mund të ndjekë juridike kjo forcë nëse ka dyshimet e saj deri në çin instancë mund të shkojë? Pra mund të shkojë deri në gjykatën kushtetuese apo gjykata po. A mund të vihet në lëvizje gjykata kushtetuese? Po, gjykata kushtetuese. Partia Socialiste ka këtë dyshim. Vihet në lëvizje nga ata persona që kanë të drejtë legjitimohen ta vënë në lëvizje konform kushtetutës, më duket në 131 e me radhë. Apo ligjit për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Në këto dy akte është përcaktuar se kush legjitimohet t'i drejtohet direkt gjykatës kushtetuese. Problemi është për çfarë do t'i drejtohen. Po themi Partia Socialiste legjitimohet, numri kaq deputetëve kanë të drejtë të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Mundet, Partia Socialiste ka këtë mundësi. Megjithëse për problemet të tjera që kanë lidhje me zgjedhjen apo politikën, i është referuar që ti drejtohet gjykatës kushtetuese, nuk i është drejtuar. Që do ishin zgjidhur gjërat, por tani është problem tjetër. Ktu çështja është çfarë do të shqyrtojë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk shqyrton ndarjen as të zonave, as të mandateve. Sa banor ka këtu, sa banor nuk bën shumëzim e pjestime këto që thamë. Nuk merret me këto. Gjykata kushtetuese shikon a është ndjekur një proces i rregullt ligjor nga pikpamja kushtetuese. Kjo mund të çojë që të mbeten në fuqi edhe mandatet e 2009-s? Absolutisht po. Duke i dhënë një argument Partisë Socialiste që megjithë televizje demografike në përsëri përfunduan. Është çështje tjetër, po mendoj që nuk hyn gjykata kushtetuese do merret me faktin që
A kanë flasë në ndarjen e mandateve, po jemi apo zonat administrimi zgjedhor? Tek ndarja e mandateve. Ndarja e mandateve, që do vendos parlamenti. Ajo është problem tjetër pastaj. Sepse në këtë rast është shmangur gjykata, dhe duke vendosur parlamenti mund shkohet direkt në gjykatë kushtetuese. Në gjykatë, po prap, gjykata kushtetuese do të shoh se sa përcaktohet përfalësimi, mendoj unë edhe një herë, sa përcaktohet përfalësimi, a ka në i pjesë popullatës që ngelit pa përfalësim, apo ka një pjesë në i deputet që përfalëson më shumë se duhet. Ku përsëri do t'i referohet formulës që përre shikon? Absolutisht, formula. Dhe e për cilën e folëm. Po mbi gjitha ku do bazoj gjykata kushtetuese? Mos do shkoj të kontrolloj gjendet civile, jo më zotrinë, dokumentacionin zyrtar do bazoj gjykata kushtetuese. Ai dokumentacion zyrtar, o është falso do zbatohet ashtu si që është. Falso nuk e besoj. Se tani edhe pa dashur të hymë në banalitete. Po mirë, në gjendet civile të Kuksit e paska PD-ja, po në gjendet civile të Beratit kush i ka ato komunat? Pra, ku do ka PD, PS, të majtët djathë. Bipartizanë është sistemi. Gjithandej. Pra na i them që nuk mund të shkosh me këtë që nuk janë të rregullta dokumentat zyrtare. Nuk mund të shkosh me këtë logjikë. Jo vetëm, ka një krizë të fort besimi 6 muaj për para zgjedhjeve të përgjithshme. Partia Socialiste deklaron për një politizim Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për një krizë totale besimi ndaj institucionit që thot fundit, që është kolegji zgjedhor, pra një reformë tërë elektorale që harxhoi edhe energji. Nuk arriti të zgjidhë problematikën që përsëritet e përsëritet nga zgjedhje në zgjedhje? Për parantes, para se të dalë tu, a nuk ishte me sa diun ditët e para janarit, nuk e di s'kam qenë, po u deklarua kundër kolegjit zgjedhor për një vendim që mori për çfarë? Për ndarjen, për rritjen e numrit të vendumrimit. Zënat e administrimit zgjedhor në mënyrë që të rritej numri i vendumrimeve. Me këtë të rritet numri i grupit të vendumrimeve. Direkt. Është parashikuar në ligj kolegjit zgjedhor nga vetë të dy palët politike. Rënë dakord me konsensus do vazhdojnë me të njëjtin procedurën ndikimimi. Apelimi do ketë kolegjin zgjedhor. Gjykatë e posaçme vetëm për zgjedhjet e dalë nga apeli, e ndërtuar në mënyrë të posaçme vetëm për këtë proces. Pra kështu ran vetë palët dakord dhe miratuan. U zgjodhen me short gjyqtarët. Tani më një herë me vendimin e parë mendoj që më shumë se sa paknaqësi nga shkelja e ligjit, këto janë presione ndaj institucioneve. Presione politike të pastra ndaj institucioneve. Ju do të njihni këto zoti Gjata, keni qenë po në këtë institucione dhe ndoshta e dalloni më lehtë, e identifikoni më lehtë. Çështja është ndarja e zonave. Në 2005 nga qenë 100 zona numrimi, 100 zona zgjedhore, 100 zona numrimi me nga 5 grupe numrimi me nga 7 antarë secili, 8 bashkë me sekretarin. Në 2007, 383 zona numrimi, se kanë qenë 383 komuna e bashki. Dhe nga 14 antarë ka pas se cili bashkë me sekretarin, se cili grup numrimi. A imaginojnë që farë masa e madhe e njerëzë, sot flitet për 89. Dhe sot diskutohet, unë isha dakord me ato e 100, të kthehemi te sistemi 2005, është shumë i mirë. Në megjithatë, me nga 4 veta numrimë, dhe të ankohesh për këtë që është i politizuar, për i shërben pushtetit kolegjit zgjedhor, sepse vuri një numër të caktuar prej 89 vendesh numërimi, zazë, kuptimin që vendesh atë është qështja. Në faktisht e dakorduar KQZ-ja për 76, tu është qëcimi, që pse një vendimi dakorduar, konsensuar, brënda antarve, do duhet të ndryshohej, po nga KQZ-ja, kur një që të marrë vendimi parë. Po që është studimi, përmendimin tim është që është studimi. Problem studimor, KQZ-ja ka një administratë. 80% asaj administrator është që nga viti 2005, për nëhëm, para viti 2005, 80% e administratës kështë 80% asaj dhe sot. Ka më shumë se 8 vjetë brënda asaj, ka kaluar disa zgjedhje. Jo disa, po. Ka persona që kanë 10 vjetë gati që i bëjnë zgjedhje aty. Dhe ka një përvoj jashtë zakonisht madhe, ajo administratë. E para njërë që nuk bënë gabime trashanike, nuk ndodhe e punë, dhe dytë ajo ka bërë një studim caktuar. Dhe me 66 ne jemi koshient se sa u vonua dje rezultatet me 66 njësi numërimi. Po, e dim zgjedhjet. Gjithatë, qoftë 2009, qoftë 2011. Prandaj është e domosdoshme rritja e kësaj. Dhe unë isha për ato 100. Megjithatë, gjithmonë bazuar në një studim të caktuar u arriti numri 89. Atëherë këtu pse ndërhyn politika dhe bën presioni politik? Çka ka për politizim këtu? Një soj dojen, do më thonë, dojen të tavolin më e madha, po më e vogël, tavolin e lojës, kjo dojen. Zotë Gjeta, sa herë që është bërë kaj shumë zhurmë për para fillimit zgjedhjeve, ne kemi kuptuar vetëm më vonë, pasi zgjedhjet ka mbaruar, se i ka shërbyrë në një mënyrë ose në një tjetër humsit, dhe nuk për referohem as zgjedhjeve të kaluara, as 2 apo 5, po zgjedhjeve në 20 vite pluralizëm shqiptar. Që hajde ai që humb zgjedhjet del dhe mbron me nëpërmjet asaj alibis që ka krijuar më parë, që shiko se institucionet po na bëjnë këtë, po na bëjnë atë në mënyrë që të justifikohet kur të humbasi zgjedhjet.
Nga pikpamja, nuk e di, e fushatës, kjo është një lloj bumerangu, të krijosh një frym të tillë në institucion, në popull, që shikoj institucionet po bëjnë që unë të humbaj zgjedhjet. Sepse nëse mund të fitosh dhe ato zgjedhje. Po, atëherë ke humbur, ke fituar me këto institucione të politizuara, pra paska shërbyer ty, se ka qenë politizuar, se si fitove. Pra nuk mund të diskutosh ose me këtë lloj logjike. Problemi qëndron tek institucionet zgjedhore te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mlejoni të marr disa indicje që kanë vënë re. Gjithmonë politika ka sulmuar. Majtas e djathtas e ka sulmuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por problemi ka qëndruar që sa herë ka pasur debate të mëdha në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, mrapa është vendosur në ligj, janë rregulluar në ligj. Si ka ndodhur kjo? Nëse do mlejoni shumë shkurt. Në vitin 2005 ka qenë një debat në zgjedhje pas zgjedhjeve, flasim, nëse do hapishin apo nuk do hapishin kutitë, ishte një zonë në Mallakastër, s'ka rëndësi emrat. Tani, por u bë një debat shumë madje i egër, po do e quajmë plot kuptimin e fjalës, sepse u tekaluai caku. Problemi ku qëndronte? Duhet i numëroj KQZ-ja kurse ka numëruar KZZ-ja quaj atëherë, Komisioni Zonal, apo duhet i rikthej apo të bëj zgjedhje nga e para? Atëherë, ligji nuk e parashikonte që KQZ-ja bën numrim fillestar, po parashikonte që KQZ-ja i rinumëron, po asesi i bën numrim fillestar. Okay. Mbaroi si mbaroi ajo, mendimi ton, flas që mbrojtëm atë që KQZ-ja s'bën të dot numrim ex novus, s'bën të numrim fillestar, në dha të drejtë raportet së BEODIR-it. Në disa faqe përshkrim për këtë çështje i dha të drejtë variantin ton. Dhe kjo u vendos në ligj 2007, që KQZ-ja bën numrim fillestar kur si ka numëruar ai poshtë. Dhe përderisa u vendos në ligj, domethënë s'kishte qenë. Pra kishim të drejtë. Dëvim tash më vonë. Në 2009 u fol shumë për hapjen e kutive me kërkesë dy anëtarëve. Dakor që u rrëzua në KQZ dhe në kolegj. Logjika kush ishte? Të cilën ne kemi përdorur edhe në 2007 të zgjedhjet lokale, që nuk mund të vish të thuash që hap kutinë se do gjej prova. Duhet të sjellësh prova për të hapur kutinë. Edhe kjo tani u vu në ligj. U hoq ajo forma e dy anëtarëve pa kurfar arsye të hapin kutit, por vetëm kur sjellin prova do hapen kutit. Pra shkon te logjika e KQZ-s. Çka do të thotë që kishte një vakum ligjor edhe kishte një të drejtë tani derisa. Apo tjetra, çështja numërimi i fletëve në kutitë e kapuara. Problem disa palgjete, po që u bë për çështjen e Tiranës, 2011 u bë, po themi një vësherr juridik, do e quaja kështu. Të cilën politika e shfrytëzoi. Tani në ligj është vënë që numërohen fletët e votimit në kutitë e kapuara. Atëherë, më falë, po politika do bëhet disa ta herë që po del bllof të ta quajë në këtë lojë raport me institucionin. Nuk do të nxjerr. Raport me institucionin. Dhe për sa kohë është ajo që ka dorë të fortë edhe në organizimin e sistemit, do duhet të presim kjo është sistemi në reflektimin e vonë të politikës shqiptare. Nuk mund të justifikohet sot politika shqiptare, kushdo qoftë, që jo u politizua, jo s'u politizua. Pse zotria ke lënë në dorë të KQZ-s të politizohet apo të kolegjit të politizohet? Qoftë sikur të politizohet. Krijo sistemin që ai të mos ketë mundësi të politizohet. Në fakt, a ke krijuar këtë sistem derisa po tani çështja e reformave, un po më them sepse i detyruam shpesh të përsërisim gjërat nga i vargu poetik kur të bëjmë një mbledhje të mos bëjmë mbledhje. Edhe kur të bëjmë një reformë që të mos bëjmë një reformë. Do të thotë një shpresë të gjata për ta mbyllur sepse jemi në fund të kësaj hapësire, por ligjet duhen bërë nga ata që nuk e dinë se nëse do të jenë sklever apo pronar. Është i takon një kohë tjetër, por që një element është edhe ajo. Nga ata që nuk e dinë se nëse do të jenë humbës apo fitues. Gjithsesi kemi vënë një bazë që mbas këtyre zgjedhjeve do ketë prapë reformë zgjedhore. Ne do të kemi rast, kemi kohë edhe shumë përpara zgjedhjeve, përsëri në këtë studio të analizojmë për të kuptuar nga pikpamja juridike, për ta zhveshur argumentin nga qasjet politike, sepse në fund fundit duam të japim një çelës edhe publikut për të kuptuar. Çdo gjeta ishte kënaqësi të kisha në studion e ABC News. Mesia ime. Isha me dekanin e fakultetit juridik, juristin e njohur, zotin Çlirim Gjata, për të komentuar pretendimet e ngritura lidhur me disa prej vendimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sigla më pas në studio me zhvillimet nga Greqia.